10 gjëra që nuk I dini për SBA-n. 10. 80% e tokës në Nevada është në zotërimin e shtetit. Këto hapësira janë rezervuar për faunën e egër, pyjet, paqe natyrale, kodra e tjerë. 9. Në Shtetet e Bashkuara, pica dhe hamburgeri konsiderohen pjata kombëtare. Bazuar në të dhënat e Agjencisë së Shërbimit të Klientëve, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në ditë konsumohen rreth 100 hektar me pica. 8. Shumë nuk e din, por yjet në flamurin e SBA-s janë krijuar nga një student. Ai e paraqiti projektin me mësuesit e tij dhe jo vetëm u pranua, por u bë edhe reklamimi nga zyra presidenciale. 7. Sado që duket e pazakontë, por kryeqyteti I parë I SBA-ve ishte New Yorku, prej viteve 1785 deri në 1790. Qyteti kishte rëndësi se pas shpalljes së pavarësisë, aty u përgatitën institucionet që I dhanë jetë Traktatit të Parisit, që u bëri të mundur përfundimin e luftës me Britaninë. 6. Bazuar në raportet zyrtare, SBA-t konsumojnë 18% e energjisë në botë, pra rreth 98 kuadrilion BTU. 5. Në praktik, gjuha kombëtare në SBA është anglishtja, por në rang federal nuk ka gjuhë zyrtare. Megjithëse anglishtja është e folur në të gjithë territorin e SBA-ve, spanjishtja është gjuha e dytë zyrtare. Duhet theksuar që 1 në 8 amerikan ka punuar ose punon për McDonald's. Shumë personazhe të njohur para se të merrin famë kanë punuar për McDonald's. 3. Alaska është shteti me vijën bregdetare më të madhe në botë. Ajo zgjatet në afërsisht 33.904 milje. 2. Shtetet e Bashkuara janë ato që krijuan internetin. Historia fillon në 1950-ën, kur Departamenti I Mbrojtjes filloi provat për krijimin e kompjuterëve të parë dhe arriti në 1960-ën të krijojë networkun e parë të quajtur ARPANET. 1. Të gjithë e dinë që Shtetet e Bashkuara janë ekonomia më e madhe në botë. Ekonomia e SBA-ve është e barabartë me 25% të GDP-s globale.